Shëndetje, mirë. Pranë në kuvendit është krijuar një komision i posaçëm për reformën në drejtësi, një reformë e cila do filloj me reformimin e gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese, ku me drejt ngrit shqetësimi që gjykata e lartë akoma nuk ka rrinë të shqyrtojnë në kohë dhe janë mbi 10.000 vendime në gjykatën e lartë që presin prej disa vitesh për të gjykuar. Ka shumë pak vendime të kolegjit bashkuar, vendime unifikuese, cilë për të unifikuar praktikën. Në rezulton që pikrisht trafikimi është forma më tipike e krimit të rënd në gjykatën tonë, në gjykim, dhe forma bashkëpunimit veçantë vazhdon të jetë ajo grupit të strukturuar kriminal.